Kësulli kuqa është një perradhe që e njohin fëmijët e gjithë botës. Ujku e gënjeu, edhe gjyshin, edhe kësulli kuqin dhe i kohofitit të dyja. Por një fshatare e vra ujkun dhe i nxori të dyja nga barku i tij. Shumë shkrimtare sot të shkruajnë këtë perradhe ndryshe. Dëgjojë në këtë variant që e ka shkruar shkrimtari Francis Camus, i cili do të tregojë se fëmijët e sotëm janë më të mençur pasi lexojnë shumë libra. Tani sapo e kolofita gjyshet dhe bubes kësul gjelë për një loj si dikur kësul kuqen. Tak, tak. Gjyshe, jakun kësul gjelë pra, të kam si e kulaq. Tërhiqe dhe, me ndo se kulaqin në dola, hajte të tu pra, dhe hajte të tu pra në meje. Shumë të mençur, u mësojnë shumë gjëra në shkollën.